që unë nuk do guxoja ta quaj as krizë politike, kjo është një krizë parapolitike, me thënë vërtetën. Kjo është një mosmarrveshje teknike midis partive politike që... Po që pasojat nuk i ka... Sigurisht pasojat nuk i ka të vogla. Është një majorancë... Sistemi që është ndërtuar dhe sistemi që është... Vendos në VKM, me ligje sistemi që është përçudnuar, themi, nga vitin vit, me bashkëpajsin, le themi, të gjitha tyre që janë sot të zënë në këtë ngërç, praktikisht rezikon të prodhoj një monster, një përbindësh. Sepse partia ose forca politike që i ra hisja ose i ra radha tjetë në pushtet, është duke vjelur, duke korrur tashi benefitet e transformimit e një sistemi cili në thelb, kur votua nga populli në fillim, supozohet ishte një sistem demokratik, po të marrim të lexojmë kushtetutën, në fillim ishte perfekte, madje edhe tani ka disa mbeturina të asaj mrekullie, kur flitet për, për shtetin social, kur flitet për barazin midis pronës publike dhe private, kur flitet më thëmë për shumë element tjerë që realisht në letër tinglojnë mirë, po të ishin zbatuar do dhe ishte edhe mirë. Ajo që ka ndodhur është që gradualisht me gryksin për ta shtënë në dorë, për të shtënë në dorë sa më shumë nga ky sistem, forca tona politike e kanë transformuar këtë sistem, kanë futur duart kushtetut, kanë futur duart ligje ndryshme organike të gjitha llojeve, derisa kanë arritur në pikën që tashmë po e shikoj, nuk ka plasur në dorë, ky sistem nuk funksionon. Sistemi që në fakt... Mostra ka dalë jashtë kontrolli.